Fushata për zgjedhjet e 3 nëntorit është përqendruar gjitha në veri të Kosovës nga liderët e partive politike serbe. Të paktën janë ato liderë serb, të cilët bëjnë fushatë zgjedhore në jug të Kosovës. Ndikimi i Beogradit dhe thirrjet e zyrtarëve të saj për të dalë serbët sa më shumë në zgjedhjet e 3 nëntorit është edhe një argument tjetër që liderët serb të partive të ndryshme të marrin sa më shumë vota në atë pjesë të Kosovës. Për Oliver Ivanović, nga iniciativa qytetare serbe, zgjedhjet në veri të Kosovës ka një rëndësi të veçantë duke marrë parasysh situatën aktuale në atë pjesë. Sipas tij, gjëra më interesante se kush do fitojë më shumë në veri e bën dhe ndikimi i Beogradit dhe favorizimet e zyrtarëve të saj që bëhen vetëm për listën serbe. Kryetari i komunës së Graçaniçës Bojan Stojanović theksoi se nëse ndikimi i Beogradit vazhdon mbi serbët që votohet vetëm lista serbe, zgjedhjet në veri të Kosovës do të shkojnë në një rrugë qorre. Stojanović thekson se është fatkeqësi e madhe që po bëhen ndikime në vullnetin e qytetarëve serb për të votuar vetëm listën serbe.